Gjunjomi me përmbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7. Nuk do të ketë më rritje të pagave për funksionarët e lartë të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Kryeministri njofton se së shpejti në kuvend do dorëzoj zgjidhje ligjore. No, do punit të mos gulimojnje, përdam dhe ka funksionerit të nema dimat, i pokrej to ashtu ima zakon s'kodluka, i pokrej to ashtu ima niveliranje, suglas në zakon i takë në aftamo za sredna ta godina, kje doneseme na vlada, i toa na moje lično baranje, na sredna vlada i na sredni s'odluka, toa da ne si tjeqe. Rritje shtesë ju siguroj që funksionarët nuk do të kenë, edhe pse ka vendim ligjor, edhe pse ka nivelim si pas ligjit, e kështu me radhë për vitin e ardhshëm. Do ta dorëzojmë në qeveri me nismën time personale që kjo të mos ndodhë, deklaroj Histria Mickovski. Pa ko më parë, funksionarët e lartë pësuan një rritje të rogave me rreth 78%. Kryeministri i Republikës së Maqedonisë së Veriut, Histria Mickovski, nuk e zhdor nga kërkesa për reformimin e sistemit të drejtësisë përmes shpërbërjes së Këshillit Gjyqësor dhe prokurorëve. Mickovski tha se mungesa e sundimit të së drejtës përbën problem sigurisë. Nëse nuk kemi sundim të së drejtës, nëse nuk kemi shtet të së drejtës, nëse keni nivel të lartë të kriminalitetit dhe korrupsionit, përbën problem të sigurisë. Nuk presim rezultate të shpejta, por presim përparim, deklaroi Histria Mickovski, kryeministri i Maqedonisë së Veriut. Ndërkohë që kryetaria e Këshillit Gjyqësor, Vesna Dameva, tha se në takimin me kryeministrin ka dhënë propozime konstruktive për kthimin e besimit në gjyqësor, por pa saktësuar se cilat ishin ato. Bashkimi Demokratik për Integrim sqaron se plani i tij për rishikimin e marrëveshjes së orit nuk synon pretendime territoriale dhe as kantonizim të vendit. Ndonse përmenden Irlanda e Veriut, Belgjika dhe Zvicra si shtete që administrojnë përmes federatave, Kreshnik Bekteshi tha se opozita sot kërkon vetëm garantimin e respektimit të vullnetit të shumicës së votuesve. Ne nuk mund të rrim të stepur duke marrë parasysh që injorohet dhe degradohet komuniteti i dytë më i madh në Maqedoninë e Veriut duke mos ia respektuar legitimitetin dhe ajo e cila buron nga zgjedhjet e lira dhe demokratike, e cila në një vend demokratik pothuajse është e shenjtë sa i përket përfaqësimit dhe vullnetit të popullit, duke marrë parasysh se ato duhet të jenë përcaktuesit se kush do t'i përfaqësojë ato në qeverisje, duke u bazuar në programet politike me cilat garojnë në zgjedhje. Tha Kreshnik Bekteshi për TV21. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk konfirmojnë shqetësimin e ngritur nga qeveria në Shkup mbi një përpjekje të opozitës së kryesuar nga BDI për destabilizimin e vendit. Nga Departamenti i Shtetit për Zërin e Amerikës në gjuhën maqedonase u tha se Shëbaja është në kontakt të rregullt me zyrtar qeveritar për çështjet me interes të ndërsjellë. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Histria Mickovski, akuzoi më herët ish funksionarë të lartë se po bëjnë përpjekje të mobilizojnë njerëz në terren dhe të provokojnë konflikt etnik dhe konkretisht të destabilizojnë harmoninë etnike në Maqedoni. Pretendimet janë hedhur poshtë nga BDI-a. Ajo është angazhuar se në kornizat e masave demokratike do të bëçmos që ta pengoj poshtrimin e shqiptarëve. Sociale. Qytetarët e Maqedonisë së Veriut do të përfitojnë edhe më shumë barna përmes listës pozitive që ofrohet përmes buxhetit të shtetit. Ministri i Shëndetësisë Arben Taravare vlerëson se në listë janë shtuar 9 barna, duke përfshirë ata për presionin e lartë të gjakut, sëmundjet e zemrës, depresionit dhe demencës. Bëhet fjalë për 9 emra gjenerik në 87 barna. Dua të theksoj se bëhet fjalë për 87 barna në forma fuqie dhe paqetime të ndryshme, të cilët kanë regjistrim aktiv në shtetin ton, si nga kompanit generike, po ashtu edhe nga kompanit ordinale. Kjo shtesë në listën pozitive përfshin ilaçe për sëmundjet e zemrës, për sëmundjen e shtypjes së lartë, mande anti-agregans, barna për trajtimin e yndyrave të tepruara në organizëm, antidepresant dhe ilaçe për sëmundjen e demencës. Ministri Taravari u bëri thirrje të gjitha kompanive farmaceutike që të vazhdojnë aplikimet e tyre për vendosjen e barnave të tjera në listën pozitive, e njohur ndryshe si lista e barnave të rimbursueshme. Ky është vetëm fillimi i procesit të zgjerimit të listës pozitive, vazhdon dhe me këtë rast i bëj thirrje dhe i inkurajoj të gjithë kompanitë farmaceutike në Maqedoni që të vazhdojnë me aplikimet për përfshirjen e barnave të reja në listën pozitive. Krah asaj, Ministri i Shëndetësisë i Maqedonisë së Veriut informoi mbi vendimin e marrë për kthimin e disa mjekëve të larguar në vendet e tyre të punës. Dhe qeveria diskutoi dhe besoi se së shpejti e dimë edhe mënyrën e kthimit të disa mjekëve të cilët kanë mbi 10 vjet përvojë pune, që punojnë në klinikat private dhe në disa klinika kemi deficit të këtyre mjekëve, a kemi interes të jashtëzakonshëm që na bën të ndjehemi shumë krenar. Sikur kthehet besimi i njerëzve në
institucionet publike shëndetësore. Më shumë se 300 specializant pritet punësojnë në Maqedoninë e Veriut. Ministri i Shëndetësisë Erbent Aravari bëri të ditur dekritere duke përmendur drejtimet deficitare, vitin e specializimit dhe notën mesatare. Jemi duke i mbledhur dhe duke përgatitur databazën e specializantëve. Sot zëvendës ministri ka takim me përfaqësuesin e specializantëve dhe besoj se nga tetori do të fillojmë ta mes të tjerash ministri i Shëndetësisë në Maqedoninë e Veriut Erbent Aravari. Shkolla me vetëm një tur në të gjithë Maqedoninë e Veriut. Premtimi vjen nga ministri i Arsimit. Vesna Janevska deklaron se planifikon që nga fillimi i vitit të ri shkollor të vendos mësimin me një tur në 124 shkolla në marrëvendin përfshirë të shkollat në Ohër dhe Kavadar. Për këtë qëllim sipas saj do të përgatiten shkollat në periudhën e ardhshme, ndërsa në disa shkolla të tjera do të ndërtohen klasa shtesë për të mundësuar të njëjtën gjë. Ministri i Arsimit Vesna Janevska thekson se kjo do të jetë prioritet në vitet e ardhshme me qëllim që të përmirësohet cilësia e procesit mësimi. Mor. Ajo shtoi se do të rishikohen dhe tekstet shkollore veçanërisht për histori, gjeografi dhe gjuhë maqedonase me qëllim që nxënësit të kenë materiale më cilësore. Ekonomi. Ministri i Transportit dhe Lidhjeve në Maqedoninë e Veriut, Aleksandar Nikoloski, argumenton hyrjen e operatorit të tretë celular në vend. Synimi sipas tij është që qytetarët të marrin shërbime më cilësore për më pak shpenzime. Nikoloski deklaroi se me duopolin aktual çmimet jo vetëm që nuk janë ulur, por janë rritje. I pyetur për letrën që kompania hungareze 4IG ka dërguar qeverisë, Nikoloski tha se në periudhën e ardhshme do të merret një vendim strategjik nëse do të futet një operator i tretë celular apo do të punohet në uljen e çmimeve të dy operatorëve ekzistues. Opozita në Maqedoninë e Veriut akuzon qeverinë se po largon fondet për rrugët që të çojnë drejt Kosovës. Në kryetari Aleancës për Shqiptarët, pjesë e Frontit Evropian Elmia Ziri akuzon kryeministrin Histra Mickovski dhe kryetarin e qytetit të Shkupit Daniel Arsovska se mjetet e destinuara për rregullimin e bulevardit që lidh Shkupin me rrugën për Republikën e Kosovës në një vlerë për 8 milionë euro të ridestinohen për ndërmarrjen publike të qytetit të Shkupit, parqe dhe qelbërime. Pra, kryeministri propozon që të ndërpriten punimet për rrugën drejt Kosovës, shkroi mes të tjerash në kryetari Aleancës për Shqiptarët Elmia Ziri. Rriten shpenzimet mujore në Maqedoninë e Veriut. Në muajin gusht, një familje ka shpenzuar 629 denar më shumë krahasuar me korrikun, sipas të dhënave të lidhjes të sindikatave. Në gusht, porta minimale e konsumit ka rritur në 61199 denar, që nga janari këtij viti deri më sot shporta minimale e konsumit është rritur për 4036 denar. Të dhënat e lidhjes së sindikatave tregojnë se dhe paritjen e pagave shpenzimet janë rritur dhe se askush nuk tenton të ndaloj shtrëngtimin e tyre i cili po varfëron qytetarët. Ndërkohë, sipas entit të statistikave, inflacioni gjatë korrikut ishte 3%. BDI akuzon qeverinë në Maqedoninë e Veriut se në mënyrë të jashtëligjshme dhe jo transparente rriti çmimin e energjisë elektrike me më shumë se 50% për mbi 65.000 ndërmarrje mikro të vogla dhe të mesme. Sipas njoftimit të opozitës shqiptare në Maqedoni, çmimi u rrit nga 8.78 në 13.37 denar për kilovator. BDI deklaron se ky veprim ndikon drejt për drejt në buxhetin e qytetarëve, duke rritur çmimin e produkteve dhe shërbimeve, si dhe duke dëmtuar likuiditetin e kompanive. Duke mos rritur pagën minimale, pagat në sektorin publik, një veprim i tillë do të ndikojë në përkeqësimin e standardit jetësor për qytetarët tan, thuhet në komunikatën e BDI-s. Politik. VMRO DPMNE në Republikën e Maqedonisë së Veriut kërkon shkarkimin e gjyqtarit Pajazit Pajaziti pas lirimit të ish-ushtarit UÇK-s Berim Ramadani. Nga partia në pushtet thonë se ai është i afërt me BDI-n dhe LSDM-n. Pajazit Pajaziti, sudija blizok do duji i SDS go pushti Berim Ramadani vo kuqen në pritvor za lesno dhe izbega. Pajazit Pajaziti, gjykatës i afërt me BDI-n dhe LSDM-n, liroi Blerim Ramadanin në arrest shtëpie me qëllim të arratisej lehtësisht. Pajazit Pajaziti është një të gjyqtar që vendos edhe për hyrjen në kullën e fluturimeve në aeroport dhe për dënimin me kusht i 20 mexhitit në rastin e rushfetit. Sa herë që ka interes LSDM dhe BDI, tush Pajazit Pajaziti. Kërkojmë që institucionet të hapin më njëherë procedurat dhe Pajazit Pajaziti të shkarkohet nga pozita e gjyqtarit, pohon Bojan Stojanovski nga VMRO DPMNE. Bashkimi Demokratik për Integrim vion akuzat ndaj qeverisë së Maqedonisë së Veriut për qasje monoetnike dhe krijimet e skandaleve. BDI e ka konsideruar si të papranueshëm dhe të paralizueshëm propozimin e qeverisë që problemet me qytetin e Shkupit të zgjidhen në kurisë të shqiptarëve, duke ndalur ndërtimin e bulevardit Hasan Prishtina në rrugën për Kosovë si dhe nyjen që lidh Çajirin me rrugën për Kosovë. Në reagimin e BDI-s, thuhet se nën qeverisjen e re në Maqedoninë e Veriut janë shtuar skandalet që po e dëmtojnë komunitetin shqiptar atje. Madje kanë akuzuar Vlen se ka hyrë në qeveri pas një kusht e vetëm për të pasuruar në kurisë të popullit.
Koalicioni vlen mbron kushtet e udhëtimit të kryetarit të Kuvendit Afrim Gashi në Kosovë. Sipas tij, në këtë udhëtim të Gashit nuk ka asnjë shkelje të standardeve, ndërkaq akuzojnë opozitën për shtrembërim të së vërtetës. Sipas tyre, duke marrë parasysh pozicionin e tij të lartë dhe rëndësinë e ruajtjes së standardeve të sigurisë dhe protokollit shtetëror, kryetari i Kuvendit të Maqedonisë së Veriut Afrim Gashi sillet sipas normave të para-para në ligj dhe me protokollin e sigurisë. Ky vendim është në përputhje me praktikën e zakonshme për zyrtarët e lartë për siguruar mbrojtjen e ushtrimin e detyrave të tij pa pengesa, thuhet në reagimin e Vlen. BDI në reagimin e tyre kanë thënë se Vlen ka pranuar rolin e të nënshtruarit të vëmëros për të zhbërë atë që kanë arritur shqiptarët. Në njoftimin e opozitës shqiptare në Maqedoni, thuhet se koalicioni Vlen është shumbës në zgjedhjet prezidenciale dhe parlamentare dhe kanë tradhtuar vullnetin e votuesit shqiptar. Paaftësia e tyre rrjedh nga mungesa e legitimitetit dhe etja për pushtet për motive korruptive në kurisë të kombit shqiptar, deklarojnë nga BDI. Koalicioni Vlen si pjesë e qeverisës në Maqedoninë e Veriut deklaroi se BDI po përpiqet me të gjitha forcat dhe instalimet e saj të pengojë punën e qeverisë së re vetëm për të shpëtuar nga përgjegjësia penale dhe për të mbrojtur pasurinë e fituar në mënyrë të jashtëligjshme. Sipas partive shqiptare në pushtet, miku i BDI-s nuk janë shqiptarët me dinjitete të ndershëm në administratë, por ushtarët e verbuar partiak, të cilëve më shumë intereson udhësia e kriminalizuar në rreçitë të vogël sesa drejtësia dhe funksionimi i sistemit. Synim për mykun e BDI-s është të nxjerrësh tre akte juridike për të detyruar sistemin e drejtësisë të ekstradojë një ish luftëtar të UÇK-s në Serbi përpara se të shprehet gjykata supreme, vetëm për të shkaktuar tensione dhe për të akuzuar Vlenin, deklaroi nga koalicioni i qeverisës në Maqedoninë e Veriut. Ndoqët për mbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.